Ne çdo javë flasim për artin dhe kulturën. Por sot do të flasim për faktet dhe hamendësimet, si dhe për çështjen se Gjermania ka hartën më të mirë kulturore. Si fillim, le të kalojmë nga jugu në veri. Gjermania ka mbi 5000 muze. Një prej tyre është Galeria Moderne e Munichut. Gjermania është vendi i operave, me 6800 shfaqje në vit. Opera Sëmbre në Dresden është më e famshme ndër to. Teatri më i vogël në vend është ai i qytetit të Naumburgut, me vetëm 80 vende. Në mbar Gjermaninë ka gjithsej 142 teatru publik. Një prej ekspozitave më të rëndësishme në botë të artit ekshibizionist, Documenta, zhvillohet në Kassel një herë në 5 vjet. Në Gjermani hapen për publikun rreth 10 shfaqje të reja artistike çdo ditë. Berlini ka më shumë artistë se çdo vend tjetër në Gjermani. 1 në 100 njerëz këtu është artist. Pjesa më e rëndësishme kulturore është Elbphilharmonie në Hamburg, me një numër rekord vizitorësh dhe me koncerte me bileta të shitura kohë më parë. Gjermania financon 131 orkestra. Nga Muniu në Hamburg, mirë se erdhët në këtë vëzhgim të kulturës gjermane. Ka shumë debat këtu përsa i përket zgjedhjeve parlamentare. Por pothuajse të gjithë bien dakord tek një çështje. Kultura është demokracia e zbatuar dhe çështje e një rëndësie të madhe. Fondet e artit janë të shenjta, kaq të shenjta sa që qeveria gjermane do t'i rrisë akoma më tepër fondet e kulturës për vitin tjetër. 300 milionë euro, një bum prej 23% të buxhetit. Ky është plani sidoqoftë. Por çfarë është realitet dhe çfarë është thjesht pretendim? A jemi ne një parajsë e operas? Asnjë sprodhon kaq shumë teatr sa ne? A janë muzet më të famshëm se ndeshjet e futbollit? Pa të shohim. Për të survejuar kulturën e një kombi, duhen ekzaminuar faktet dhe të tregohet historia e vërtet, përtej miteve të njohura. Dhe me që jemi në Gjermani, le ta nisim me temën e parave. Dua të vë bas që ka një fushë ku ne jemi me të vërtet kampionët e Evropës. Gjermania shpenzon çdo vit mbi 10 miliardë euro për kulturën, teatrut publike, orkestrat, ekspozitat dhe ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Pra, 123 euro për frymë të popullsisë. Nëse ato para do shpërndaheshin, atëherë çdo kush mund të blinte një kosicë sebari ose një raft të vogël librash, ose 8 bileta stadiumi për ultrasit e Bayernit në stadiumin e tyre. Por kjo as nuk vihet në diskutim. Kultura për gjermanët është po aq e shenjtë sa futbolli. Por ne, as në këtë disiplinë, nuk jemi kampion të Evropës. Jemi i goxha përpara Spanjës dhe Britanisë, por një shtet tjetër shpenzon më tepër para në sektorin kulturor se ne. Me një kryesim të qartë, mbi më shumë se 5 miliardë euro. Fituese është Franca. E po rroth kultura. Në rregull, francezët. Në fund të fundit, Parisi është destinacioni më popullor i udhëtimeve në Evropë pas Londrës. Do ju e lëm atyre këtë, por Berlini po ngjitet me shpejtësi dhe është pa diskutim kryeqyteti i kulturës gjermane. Kush mund ta kundërshtoj këtë? Por sa keq që një studim i rëndësishëm ka dalë në një tjetër përfundim. Sipas një studimi nga banka Barenberg, kryeqyteti sekret i kulturës së vendit është i strukur në një lugin në jug të Gjermanisë. Nuk është Berlini, është Stuttgarti. Shumica e njerëzve e lidhin këtë qytet me Daimlerin, Porschen dhe Pret Chelsin. Kështu është, por është hera e tretë që ky qytet zë majën e kulturës në Gjermani. Ndaj, ne vendosëm të pyesim ventasit. I njoh galeritë e qytetit. Këtu ka një trup baleti të mrekullueshme. Sapo dolëm nga i muzeu atje. Ndonjëherë më krijohet përshtypja që këtu ka shumë Opera. opera të mrekullueshme. Dhe teatri operës së Stuttgartit ka një reputacion të jashtëzakonshëm. Është shpallur 7 herë opera e vitit në Gjermani nga revista Opernwelt apo Bota e Operës. Studimi tregon se Stuttgarti ka më shumë vende në teatr dhe opera për frymë se sa çdo vend tjetër në Gjermani. Atëherë, pse kjo gjë dihet vetëm brenda qytetit?
Stuttgarti ka një farë modestie, por dikush nga jashtë I kushton vëmendje ekselencës së tij. Gjërat dalin më hapur. Kjo është ajo që ka ndodhur deri tani. Mendoj se arti është po aq pjesë e ADN-s së qytetit sa dhe biznesi. Kujtojmë këtu Daimlerin, Porschen ose Boschin, dhe po aq I rëndësishëm në arenën ndërkombëtare. Baleti është pjesë përbërëse e kësaj. Baleti I klasit botëror të Stuttgartit përgatitet në të njëjtën shati me operën dhe teatrin, duke bërë këtë kompleks në llojin e vet, institucionin më të madh kulturor në mbar botën, dhe vendasit krenohen me këtë. Audienca jo nuk largohet kurrë duke përplasur duart, por nuk e kuptojnë apo s'u pëlqen diçka. Ata kthehen përsëri dhe japin një mundësi tjetër, edhe pse shprehen që e kanë kuptuar performancën vetëm pasi e kanë parë për herë të tretë. Kjo lloj besnikërie është shumë frymëzuese. Kanadezi Eric Gautier ka qenë një prej solistëve më të preferuar të publikut në trupën e baletit të Stuttgartit, para se ai të largohej dhe të krijonte kompaninë e tij. 10 vite më parë, ai qëndronte në piedestalin botëror. Jeni e mirëpritur. Kënaqësi të takojmë bashkë. Kisha një plan, të filloni me gjëra të lehta dhe më pas të ishim më avangard. Si kjo që sapo provuam. Diçka më përtej. Publiku im pas 10 vitesh them se mund të provoj shumë gjëra të reja. Sigurisht, fondet dorëlëshuar në Stuttgart janë një ndihmë që I lehtëson gjërat. Parat ndahen në mënyrë të tillë që ai të mund të marrë më tepër këtë sezon, por unë respektoj punën që ai bën. Ndaj zgjidhja është shumë kolegjiale, nuk ka konflikte. Kjo nuk ka ardhur rastësisht, por me planifikim. Stuttgarti ka vlerësuar së tepërmi kulturën. Muzeu artistik në qendër është provë konkrete e kësaj. Ai përmban një numër të madh koleksionesh të rëndësishme dhe një buxhet që e lejon të organizojë projekte të pazakonta. Ekonomia e qytetit mund të luajë një rol me rëndësi. Këtu ka jashtëzakonisht shumë kompani që sponsorizojnë kulturën. Vendasit duan ta dinë që më parë se çfarë do të marrin në këmbim të çdo gjëje që japin. Kultura në Stuttgart është bërë fitimprurse, me rreth 6.500 euro për frymë në vit. Tepër e bukur për të qenë vërtet? Sigurisht që edhe këtu ka mungesa, dhe kryesisht këto prekin të rinj. Për shembull, është e vështirë të gjesh studio të përballueshme. Në Stuttgart mbizotron kultura e sofistikuar. Ka shumë pak vend për eksperimente të vogla. Ne vizituam një vend që është bërë baza e mbi 100 artistëve. Ky vend I përkiste hekurudhave dhe ndërtesa do të shembeshin që të ndërtohej një kompleks I ribanimi. Artistët luftuan për këtë ambient. Tani, ndërtesat po rikonstruktohen dhe do t'jenë hapësira për studio të përballueshme. Stuttgart është qyteti që punson më shumë njerëz në sektor kulturor se sa çdo qytet tjetër në Gjermani. Kështu, po shndërrohet në shembull për të gjitha qytetet e tjera. Një nga deklaratat që pëlqejnë të bëjnë drejtorët e muzeve dhe mbështetësit e kulturës është se në Gjermani, çdo vit, ka më shumë njerëz që vizitojnë muzeet se sa spektatorë që ndjekin ndeshjet e Bundesligës. Tani, a është e mundur kjo? Le ta shohim. Është e vërtet, 6 herë më shumë njerëz shkojnë në muze çdo vit se sa në ndeshjet e Bundesligës 1 dhe 2. 114 milion vizitorë numërohen në muze, dhe vetëm rreth 19 milion shkojnë në stadiumet e futbollit. Mbreslënse. Por a është I drejtë ky krahasim? Le të bëjmë pak matematik. Gjithë këta vizitorë janë të shpërndarë me 5.000 muzeve, por Gjermania ka vetëm 36 stadiume në të dy divizionet e Bundesligës. Marrim Borussian e Dortmundit. Stadiumi I shtëpisë të këtij klubi është më I vizituari në botë. Rreth 1.5 milion vizitorë shkojnë atje çdo sezon. Dhe po aq njerëz vizitojnë çdo vit Muzeun Gjerman të Munichut, I cili është një nga 3 muzeet më të mirë në vend. Futbolli përballë muzeve, sporti përballë kulturës. Loja përfundon në barazi. Le të flasim për një tjetër mit. Ato që Gjermania është një gjigant I artit bashkëkohor, me kërkesa të shumta nga muzeumet dhe koleksionistët privat anë mban botës.
Ka vetëm një problem të vogël këtu. Është fakt, shumica e parave që gjenerohen nga artistët gjerman po shkon diku tjetër. Artistët gjerman janë të mirë vendosur në listën e 100 më të mirëve të botës. Emrat si Neo Rauch, Rosemarie Trockel, Anselm Kiefer e të tjerë dhe mbi të gjithë Gerhard Richter. Kjo vepër arti abstrakte shitet për 41 milion euro në Londër. Punimet e Richterit janë ndër më të shtrenjtat nga çdo artist i gjallë. Duke i kaluar pothuajse 41 milion eurot, kjo punë alegorike nga Max Beckmann, Birds, Hell, u shit në Londër. Richter dhe Beckmann tregojnë për një prirje më të gjerë. Arti gjerman është një biznes i madh në vende si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania dhe Kina. Krahasuar me këto gjigant, tregu gjerman i artit është veçse një lojtar i vogël. Pra arti krijohet në Gjermani, por shitet në Londër dhe New York. Pse ndodh kështu? Le të marrim disa përgjigje nga Stefan Körner nga Villa Crispa, një nga shtëpitë më prestigjioze të Ankandit në Gjermani. Askush nuk po lëbon për këtë. Nuk është si në vitet 20 kur kishte klientë të mirë, koleksionistë dhe dashamirës të muzeve. Arti sotëm lidhet shpesh me një mandat edukativ, të financuar nga publiku, me muze të mëdha, me ngjarje. Koleksionisti i klasës së mesme është në disavantazh. Kemi një fenomen tjetër të ri, arti bashkohor. Shpesh është jashtëzakonisht i shtrenjtë, ndërsa pikturat e shekullit të 18 dhe të 19 nuk shiten në Ankand. Pse ndodh kjo? Momentalisht ka shumë hapa të thjeshtë për të promovuar punën bashkohore. Mjeshtrat e vjetër përpiqen më shumë për ta vlerësuar këtë. Nocioni që ju duhet të jeni të vetëdijshëm për mitologjinë dhe ikonografinë e artit është jashtë modës në kohën tonë, por ne po punojmë për këtë, sepse inteligjenca është seksi. Për sa i përket temës së koleksionistëve, a është arti vetëm një hobi për milionerët apo kanë ndonjë shans edhe njerëzit e zakonshëm? Koleksionistët janë njerëz si ju dhe si unë. Ata janë të ndryshëm. Disa janë të shpejtë për t'u tërhequr bashkë me artin e tyre në një dhomë të vogël. Të tjerët e tregojnë atë si një simbol të statusit. Dhe ju ndesheni me spektrin e plot nga studentët tek milionerët. Kredencialet kryesore janë një sy i mirë dhe pasioni për artin. Ne po qëndrojmë para një pikture të artistit gjerman Gerhard Hömme. Sa fitime do t'ju sillte kjo? Çmimi rezervë është 40.000 euro. Pastaj ju duhet të shihni se sa blerës të interesuar ka. Natyrisht, një Ankand është emocionues. Është një betejë, një luftë për këto objekte. Në Griseba, ne konsiderojmë vetëm një muze të përkohshëm me vepra arti që ju mund të merrni me vete në shtëpi. Stefan Körner, ju falenderoj. Kënaqësi. Nëse ka ndonjë sektor ku gratë gëzojnë barazin, atëherë është me siguri në art, apo jo? Por numri i grave që punojnë në sektorët e kulturës dhe në biznesin krijues është dukshëm më i vogël se në ekonominë gjermane në përgjithësi. E çuditshme kjo. Është koha për një vështrim më nga afër. Po pak se 1/4 e filmave në Gjermani drejtohen, shkruhen ose prodhohen nga gratë. Janine Jakovski ka arritur të çojë rrugën e saj në botën e meshkujve. Ajo ka qenë e përfshirë në disa filma shumë të suksesshëm. Si Një grua fantastike, një film i çuditshëm për një këngëtare transgjinore në Kili. Ai mori medaljen e argjend për skenarin më të mirë në festivalin e filmit të Berlinit të këtij viti. Ose Perëndimor, një film për maskilizmin, i drejtuar nga një grua që u shfaq në Cannes. Dhe pastaj suksesi më i madh i Janine Jakovskit si producente, Toni Erdmann. Komedia e goditur gjermane fitoi 6 melona në German Film Awards. Drejtoria Marenate dhe Jakovski themeluan kompaninë Komplizen Film. Suksesi i tyre është i pazakont, edhe pse shumë gra kanë studiuar film një lloj si burrat. Më përpara kur Maren dhe unë studionim së bashku, ishte 50 me 50 nxënës, meshkuj dhe femra. Kjo nuk përbënte ndonjë temë për ne kur po studionim. Kjo ndodhi vetëm disa vjet më vonë. Kur filluam të shihnim rreth e rrotull dhe pam se kush kishin mbetur me ne. Dukej sikur kishin mbetur pothuajse vetëm meshkujt. Und das waren dann doch erschreckenderweise fast nur die Männer.
Jakovski aktualisht ka nxitur interesin e festivaleve me filmin perëndimor, si për shembull këtu në Toronto. Suksesi i saj është një hapje dyersh, por a e kanë më të lehtë në përgjithësi burrat? Unë mendoj se ka shumë klube të shokëve të vjetër dhe kontaktet janë shumë të rëndësishme për biznesin e filmit. Shumë gjëra varen nga ata që njihni. Edhe shumë nga këto njohje zën fill në kohën e shkollës së filmit. Një ndryshim i vendit dhe industrisë. Klubet e shokëve të vjetër ekzistojnë gjithashtu edhe në sektor të tjerë kulturor. Bota e muzeut është tetë e dominuar nga meshkujt. Ka shumë pak femra në poste drejtuese. Nëse analizoni në aspektin ndërkombëtar, në rrjetin tonë të muzeve Bizo, që përfshin rreth 45 drejtor muzesh në mbar botën, janë vetëm 4 ose 5 gra. Marion Ackerman është drejtoreshe e përgjithshme e koleksioneve të arteve shtetërore të Dresdenit që nga nëntori 2016. Ajo menaxhon gjithsej një staf prej 450 vetash dhe 15 muze që përfshin Gardën e Gjelbër, dhomën mbretërore të thesarit të qytetit të njohur në mbar botën, si dhe Zvingerin e Dresdenit. Unë mendoj se shumë gra thjesht nuk kanë besim për të ndërmarrë hapa të caktuar. Ndoshta për shkak se ato kanë ose dëshirojnë të kenë fëmijë, ose për shkak se e përjashtojnë mendërisht veten që në fillim. Unë gjithmonë kam ecur përpara me një farë intuite apo besimi ëndrrimtar. Dhe gjithë këtë e ka bërë duke patur 2 fëmijë. Për 7 vjet, ajo menaxhoi Kunstsammlung apo koleksionin e artit. Në moshën 38 vjeçare, ajo u bë drejtoresha më e re e Muzeut Gjerman të Stuttgartit. Gjithashtu, Aljanin Jakovski nuk kishte frikë të rrezikonte, por ajo beson se kuotat gjinore do të ndihmonin mjaft. Unë mbështes shumë në objektivin që në 10 vjet, 50% e fondeve duhet të shkojnë grave, qofshin ato drejtuese, shkrimtare apo producente. Tashmë janë të shumta gratë që punojnë në një nga këto degë. Them se kjo do të ishte një sinjal shumë i rëndësishëm për brezin e ri. Këto gra kanë arritur të kombinojnë pozitën drejtuese me jetën familjare, fëmijët me punën krijuese. Në Gjermani, kjo ende nuk kalon pa u vënë re. Nëse çdo kujt që do të përmendte faktin që kanë fëmijë, do t'i ofrojë menjëherë një kompjuter portativ dhe orar fleksibël, atëherë kjo punë do të bëhej kaq e natyrshme, saqë do të ishin në gjendje ta merrnin këtë hap përfundimtar. Kështu, ne u takuam me 2 pionere. Tani, i takon brezit të ri që të kërkoj krijimin e kushteve më të mira të punës. Vëzhgimi i kulturës gjermane në Arts 21. Adhuruesit e operas nga gjithë bota deklarojnë se në Gjermani mund të shkonin në opera çdo ditë. Por a është fakt apo trillim ky? E po, as një vend tjetër në botë nuk mund të mburret me më shumë shfaqje operash, 6.795 të tilla në vit. Këto janë sa shfaqjet e Rusisë, Austrisë, Italisë, Francës dhe SBA-s të marra së bashku. Dhe duke numëruar mbi 80 salla operash me një kalendar vjetor të plotë dhe me një ansambël të përhershëm, atëherë Gjermania mund të thuhet se ka aq salla operash sa e gjithë pjesa tjetër e botës. Në fakt, ju keni mundësinë e zgjedhjes mes jo më pak se 18 shfaqjeve të operas çdo ditë në Gjermani. Me shumë mundësi, do të përfundoni tek La Traviata e Verdi. Kjo është qartësisht shfaqja më e suksesshme e vendit, madje para flautit magjik të Mozartit. Në këtë mënyrë, me që dolëm këtu, ne nuk ndryshojmë nga pjesa tjetër e botës. Verdi është kompozitori më popullor i të gjitha kohrave. Pra, kur vjen puna tek opera, askush nuk mund të na mund. Ka vetëm një tomet të vogël. Berlini mund të jetë kryeqyteti pa diskutueshëm i operës së Gjermanisë. Qyteti është vetëm në vendin e tretë, pas Moskës dhe Vienës. Por, mendoj se mund të jetojmë me këtë barr. Cili është eksporti më i suksesshëm gjerman i 100 viteve të fundit? Ekspresionizmi, teknologjia. Përgjigjja e saktë është Bauhaus. Pothuajse një shekull më parë, mendjet më kreative krijuese të kohës e shpikën dizajnin dhe arkitekturën.
Po sot, a jemi ende në pararoj? E po faktet nuk janë mbështesin këtë gjë. Ndër 100 zyrat e arkitektëve më të mëdhenj në botë, 22 janë në Shtetet e Bashkuara, 17 janë në Britani, dhe vetëm 3 janë në Gjermani. Pra ne nuk jemi ndër më të mëdhenjt, por të paktën a jemi ndër më të mirët? Vlera e arkitekturës praktikisht është e pamundur të përcaktohet. Sidoqoftë, një publikim online, Baunetz, publikon vlerësime për zyrat arkitekturore të huaja dhe gjermane, duke u bazuar në sasinë mediatike që ato kanë pasur. Nga listimi i tyre, është e qartë që edhe pse Bauhaus mund të jetë histori, principet e saj kanë akoma një ndikim të konsiderueshëm. Për shumë vite, Gjermania ka qenë më së shumti e njohur për inxhinierinë, ndërtimet dhe teknologjinë diellore, për anën e nënveshme të arkitekturës dhe jo për dizajnin. Gjermania ka reputacion të madh për besueshmërinë dhe tërheq shumë biznese në nivel ndërkombëtar. Gjermanët kryesor në renditje ndërkombëtare janë Gerkanmark dhe partnerët. Zyra në terma gjermane është shumë e madhe, me mbi 500 punonjës. GMP-ja operon në mbar botën duke dizajnuar dhe ndërtuar muze, stadiume dhe qytete të tëra, si Lingangu në Kinë. Arkitektët krenohen për estetikën shumë të dallueshme në punën e tyre. Filozofia jonë themelore është reduktimi i funksionit deri në atë që është absolutisht e nevojshme. Në të gjitha ndërtesat tona, ne gjithmonë i kemi trajtuar gjërat në thelb absolut. Por renditjet kombëtare të Baunetz kanë në krye të arkitektëve Barkov Leibinger, me qendër në Berlin. Regine Leibinger dhe Frank Barkov janë shumë imagjinativ dhe të padisiplinuar në qasjet e tyre, shumë në përputhje me traditën Bauhaus. Dhe ata nuk janë thjesht një rast i rrallë. Regine Leibinger beson se arkitektura gjermane ka shumë forca. Zyrat e arkitekturës gjermane janë shumë të orientuara tek detajet dhe shumë të avancuara në përdorimin e teknologjisë inxhinierike. Ato punojnë ngushtësisht me inxhinierët. Për shembull, zyra jonë punon gjithmonë shumë ngushtë me inxhinierët novator, duke zhvilluar koncepte shumë novatore. Kjo gjë ndodh rregullisht këtu në Gjermani, por arkitektët e këtushëm nuk ndjekin domosdoshmërisht drejtimin e dizajnit të guximshëm, pjesërisht për shkak se nuk kanë mjaft klientë në botë që dëshirojnë këtë stil. Kjo kull është një goditje e fatit të mirë për Berlinin, që është tepër i urryer për arkitekturën e lartë. Një kompani HQ e ndërtuar nga Barkov Leibinger në kryeqytetin e ri të Evropës përsa i përket ndërtimit të qyteteve. Numri 2 në Gjermani, zyra arkitekturës Stab. Kompania ka fituar reputacion të mirë në ndërtimin e muzeve, shpesh në mjedise historike, siç është Muzeu i Munihut në Gjermaninë Perëndimore. Ndërtimet e Stabit përshtaten, por ato janë dukshëm të pakuptueshme. Merrni si shembull restaurimin e punishteve të pallateve dhe kopshteve prusiane në Potsdam, në zemrën historike të qytetit. Ne jemi të interesuar për ndërtesat që kanë estetikën e tyre bashkohore, por që gjithashtu krijojnë një lidhje me vendin ose historinë e vendit. Dhe kështu janë mjaft më të rezervuara se sa një ndërtim i ri dhe i mrekullueshëm, që do të doni të shihni disa njerëz në vende të tilla. Për Muzeun e Artit Aachen Shop në bregun Baltik, Shtabi ka arritur një sintezë të dizajnit të veçantë dhe mistik. Veshja elegante metalike e galerisë së artit do të ndryshojë ngjyrë me kalimin e kohës, ashtu si çatit prekashte të vilave gjermane rreth saj. Kjo u arrit në bashkëpunim të ngushtë me specialistët. Pikat tona të forta qëndrojnë në saktësinë e përfundimit, ose në zgjidhjet e detajuara që gjejnë, duke përfshirë edhe zgjidhje teknike. Është një klishe, por ne gjermanët jemi patjetër të saktë në këtë drejtim. Megjithatë, ka shumë pak arkitektë të rinj të përfaqësuar në renditjen Baunetz. Në Gjermani, shumë klientë janë të lodhur për të rrezikuar. Ata nuk janë aq të guximshëm sa të provojnë gjëra të reja, të eksplorojnë rrugë të reja, të eksperimentojnë. Arkitektët e rinj shihen ndoshta si më të përshtatshëm për këtë lloj procesi, sepse janë ende të uritur.
Mendoj se është një profesion i vështirë, është mjaft shfrytzues. Sidoqoftë, unë do t'i këshilloja të gjithë arkitektët e rinj, edhe këto ua them edhe studentëve të mi, që të bëhen të vetë punësuar nëse kanë guximin, forcën dhe entuziazmin për ta bërë këtë. Atëherë do t'ja dalin. Mitet, fakte dhe tregimet prapa ilustrimeve. Ne do të përfundojmë pyetjen nëse Gjermania është kampione e kulturës apo jo. Këtu në Gjermani, kultura është një çështje me interes kombëtar. Edhe nëse artistët gjerman bëjnë shumë para diku tjetër, duhet bërë më shumë për të promovuar gratë në art. Gjermania është ende një lider botror kur vjen puna tek operat. Dhe këtu janë edhe disa gjëra të tjera për të kontrolluar në listë. Poezia, filmi, teatri, të gjitha këto zënë një vend kryesor këtu. Gjermania, një vend i mrekullueshëm krijues. Ky ishte vëzhgimi i kulturës nga Berlini në Arts 21 për ditën e sotme. Gjeni shumë më tepër se kaq në Facebook, tek faqja jon dhe në faqen e internetit. Shihemi herës tjetër.